Këto janë momentet e grabitjes së një kazinoje, ngjarje e ndodhur në rrugën e Dibërës në Tiranë. Autori mundi të marrë parat me një pistolet lodër, ndërsa nga filmimet dëgjohet arkëtarja që kërcënohet me armë dhe lutet për jetën. Në momentin që grabici del nga kazinoja i u përlesh me rojen e sigurisë private, por mundi të arratisej duke lënë për policin vetëm pistoletër lodër me të cilën kreu krimin.